Kosovë mirëmëngjes. Cilat janë informacionet e fundit nga aksidenti? Arsyet që çuan në këtë aksident, janë identifikuar viktimat, nga cilat zona vinë? Realisht sa i përket viktimave, diku për rreth 6 apo 7 nga to janë identifikuar, edhe pse jo zyrtarisht, domethënë sepse kemi tentuar që të komunikojmë edhe me zyrën e kryeministrit që në far formë është përgjecia kryesore tani për gjitha, po them ato që do të ndodhin me tutje, si me të mbijetuarit, po edhe me viktimat, po nuk kemi arrit të kemi një kontakt që nga mëngjesi, me që Ministria Jashtme dhe Ministria Mbrojtjes në far formë i kanë deleguar, po them, gjitha këto veprime tek zyra e kryeministrit, megjithatë siç kemi marrë vesh deri me tani, dikun pjesa më e madhe e viktima vjen nga komuna e Gjakovës, ndërkohë që kemi edhe një apo dy viktima nga komuna e Rauvecit. Kjo paka shumë është konfirmuar edhe me faktin se kryetari i kësaj komune ka marrë udhë për në Kroaci për t'ju gjendur afër njerëzve të cilët e janë përfshirë në këtë aksident, po sigurisht edhe për njerëz që vijnë nga komuna e tij. Ndërkohë, një nga viktimat thuhet se mund t'jetë edhe nga një fshat i Podujevës. Ndërkohë për të tjerat ende nuk kemi informacion të saktë se nga vijnë, po them për 2-3 viktimat e fundit. Ajo që kemi mujtë marim vesh dheri tani është se nga ato që ishin me lëndime pak me të rënda, dy nga ta janë dërguar për në spitalin Zagrebit për shkak të problemeve shëndetësore, do më për shkak të gjendjes me të rënd, dhe me që në Bërdo spitalin nuk ka pas kapacitet që ti trajtoj ata dhe janë nisur për në spitalin Zagrebit. Sa i përket kthimit të kufomave, ende nuk kemi ndonjë vendim, përveç faktit që e dim se këtu sot është ditë zi, zonja Osmani, presidentja, është nisur nga Japonia, do më dhënë ka ndërprirë vizitën atje. Ndërkohë sa i përket shkaqeve, nuk ka asgjë zyrtare përveç asaj që u fol edhe dje paka shumë në përmedia që një farforme ka qenë mesa di edhe një lloj deklarimi vetë shoferit që ka shpëtuar, i cili në momentin e aksidentit ka qenë duke ngacur autobusin, i cili ka thënë se për një moment është përgjumër apo e ka zënë gjumi edhe në ato pak sekonda ka ndodhë gjithë kjo tragedi që mori 10 jetë njerëzish dhe lëndoj gjithë ata të tjerë.